Vetëm hithër dhe limon receta naturale që kuron anemin. Anemi është një sëmundi që shkaktohet nga mungesa hekurit ose si shenjë shëqyruese e një tjetër problemi shëndetsor. Simptomat e anemis përfshin lodhje në rënjën e flogve, Tak i kardin e të tjera. Ilacet dhe kurat farmaceutike janë të shumta, por duhet keni kujdes nga suplementet e hekurit. Kujdesi nis duke mësuar më shumë për efektet anësore të këtyre suplementeve. Hekuri shkakton oksidim në organizëm, që sjell probleme në tretje. Kujdesi nis duke mësuar më shumë për efektet anësore të këtyre suplementeve. Hekuri shkakton oksidim në organizëm, që sjell probleme në tretje. Sipas të dhënave për të parandaluar një problem të tillë, duhet të rrisni konsumimin e ushqimeve të pasura me hekur, të tilla si barishtet, bishtajoret, panxhari, majdanozi e të tjerë. Nëse preferoni të konsumoni suplement, sigurohuni që të përmirësoni përthithjen e këtij minerali duke shoqëruar gjithmonë me ushqime të pasura me vitamina C. Pas diagnostikimit dhe medikamenteve të rekomanduara nga mjeku, ju rekomandojmë të përdorni edhe këtë kur natyrale me hithër dhe limon. Hithra është e pasur me vitamina dhe minerale, ndër të cilat veçojmë hekurin. Ajo ka aftësi të përmirsoj tretjen dhe të pastroj gjakun. Limoni është gjithashtu i fuqishëm në pastrimin organizmit dhe përthithje në ushqyëzve. Limoni është i pasur me vitamin C, që si që thamë edhe pak më herët, në limon në përthithje në hekurit nga ushqimet, kura me hithra dhe limon kundër anemis. Duke par vlerat e këtyre dy përbërësve, vjen natyrshëm ideja bashkimit të tyre në një kur të vetme kundër anemis. Pes lukë gjelle me hithra të thata. Mund të përdorni edhe gjethet të njoma, zjeni uj në një të kur sa pot këtë marë valjë. Hiqeni nga zjarit dhe shtoni në të hithrën e thatë, mbyllën kapakun dhe lërin të qëndrojë, për 5 minuta. Më pas, kullojni lëngun, shtoni në të lëngun e limonit dhe nëse dëshironi shtoni pak mjalt. Nëse keni gjethe të njoma, atëherë zjeni bashkë me ujin. Këtë pije mund ta pini për gjatë ditës, por jo gjatë vakteve. Për shembull, mund të pini një gotë me stomak bosh një para dite dhe një pas dite. Pija duhet konsumuar për 15 ditë për të shtuar nivelet e hekurit dhe për të parandaluar anemin. Pas këtyre dy javëve, Kufizojni pyrje në lëngut në një gotë në dit. Mosaroni të bëni limonin pjesë të vakteve tuaja për të përmirësuar përthithje në hekurit. Majdanozi freskët është gjithashtu një produkt që duhet ta konsumoni sepse a i përmban vitaminën C dhe hekur.